zonën, ky transformim që ka ndodhur ka bërë që të shndërrohet gjithë ky territor në një atraksion për bizneset e reja që hapen tim pas ditë. Kanë filluar pak biznese, do duket sikur ritmi pavarësisht kohës së pandemisë nuk do të ishte ai që pristim, ndërkohë që sot ne aty ku do të shkojmë është një biznes i ri, Agora quhet, janë një çift të rinj nga Tirana, të cilët kanë zgjedhur vendin e tyre për të investuar pikërisht në zonën historike në Vlorë. Është atraksioni i ri i të gjithë bizneseve që japim shërbime, zona historike e Vlorës. Dhe ja ku vdojnë, është zonja që po ju pret. Janë të dy që kanë zgjedhur të bëjnë biznesin në zonë historike të Vlorës. Kanë lënë Tiranën për Vlorën. Për Vlorën, pa tjetër. Po, mund ta them edhe kështu. Kjo është godina që kemi marrë me qëratë. Unë jam nga Vlora vetë. Edhe pam zonën historike që ishte ndërtuar, domethënë që ishte rikonstruuar, na pëlqeu shumë. Edhe unë që arsuam për të bërë diçka këtu, sepse zona ishte shumë e bukur, faleminderit. Edhe kështu me ndihmën e ADF-s dhe të bashkisë të Vlorës, na mundësuam që të bënim këtë investim, domethënë, me një dobëvicër dykatë në qytet. Janë gjarë janë dhe tre dona, tu kemi bërë një bar lokal me një guzhin për të shëmbyrë, se dhe bedem breakfast, që do bedem jezi dhe gjitha gjërat. Kemi investuar diku tek 30 milion lek, 30 mijë euro dhe kështu, dhe ADF-ja do të na rimbursoj gjysmën e investimit. Tani për pjesën e arredimit është më shumë Fabiola që është marrë, do të thënë që ka bërë pjesën e... Në fakt në konceptimin që kemi bërë në arredimin e Agorës, kemi pas për zemër vetëm materialet e riciklueshme, pra kemi udhëtuar në qytet, kemi marrë karriget e vjeta të gjitha ato për të ruajtur formën tradicionale, por mos dal nga konteksti i zonës historike qytetit Vlorës. Tjetin që po bëjmë edhe me kuzhinën, në të ardhmen është një dëshirë e madhe tjetër vetëm një bar dhe restorant, por tjetër një qendër kulturore për qytetin e Vlorës. Kemi lënë për momentin dy hapësira dedikuar artistëve të rinj që duan të vinë të promovojnë produktet e tyre apo prodhimet e tyre for free. Kemi produktin e parë që është një shpresë ndër greva, ka bërë një nga fotografët që jeton në Tiranë, në Vlorë, edhe ai për gati një viti ka ardhur nga Tirana dhe ka shkuar dhe ka fotografuar Kemi të dhoma lërë? Kemi të dhoma, po për momentin nuk kanë mbaruar ende si investim. Jemi në fazën finale. Besoj nga pranvera do të ngatë. Një investim shumë kusto, bravo. Shumë faleminderit. Respekt e kurajo, bravo. Faleminderit. Kurajo. Siç dhe gjitha herët që kemi ardhur, këtu kemi parë që transformimi i gjithë zonës historike është tani më evident, atraksioni që jep për bizneset e reja, për qytetin e reja punë dhe për të zhvilluar më tepër ekonomi, është një gjë që është duke ndodhur ditë pas dite, ndërkohë që ajo që ne kemi zgjedhur gjithë së bashku me mbështetjen e Ministrisë Kulturës dhe sigurisht me mbështetjen tuaj personale dhe mbështetjen e fondit amerikan ka qenë pikërisht kjo godinë, të cilën ne duam ta shndrojmë në Muzeun Kombëtar të Ebraizmit. Është një kontratë që firmosi para pak ditësh në kujdesin e ministrës, cilën do ta falenderoj personalisht, që ky objekt dhe një objekt tjetër në vazhdimsi të bëhet pjesë e trashëgimisë tani më kulturore dhe pjesë e muzeumeve të gjithë Shqipërisë. Kjo godinë që ju shikoni dhe që është e vlefshme për ta thënë për të gjithë qytetarët, është një godinë e cila ekzistonte vetëm 1/3 dhe 2/3 janë rikonstruuar fal këtij projekti, i cili ka transformuar të gjithë gjën. Ka pas problematika që lidhen me pronarët, ndërkohë që unë personalisht jam kujdesur që disa prej tyre të sistemohen në hapësira të tjera dhe njëkohësisht jemi duke vlerësuar çdo investim që ata kanë bërë në mënyrë që procedura shpërndarjes të jetë korrekte për të përfituar të gjithë atë që normalisht ju takon, ashtu siç jemi treguar në çdo procedurë shpërndarjes tjetër. Ndërkohë që nga ADF-ja ka ardhur një kërkesë e cila ka mbritur para pak ditësh në zyrën e bashkisë Vlorës, në mënyrë që ky objekt i bashkohet dhe një objekt tjetër, pavarësisht se këtu ka qenë klubi Laboria që besoi dihet nga të gjithë dhe muzeu etnografik të vazhdojë. Kemi përfituar
funduar në fakt në hapa shumë të mëdhenj edhe nga aspekti ligjor, sepse tashmë e kemi futur edhe nëpërmjet një marrëveshje që bëm 27 janar, një marrëveshje me ADF-n për të krijuar edhe një fondacion posaçëm. Pra kjo do të jetë një muze, një formulë të re të fondacioneve jo fitimprurse. Kjo fal edhe ligjit të trashëgimisë që na e krijon këtë mundësi dhe kjo mbi të gjitha na shërben sepse vetë komuniteti hebraik ka treguar do të themi një farë mirënjohje apo një farë kërkese që si të jetë entiteti ku ata me cilin ata do të bashkëpunojnë. Pra ne do të fillojmë tani bashkëbisedimin me anë të këtij entiteti me komunitetin hebraik për mbledhjen e gjithë materialeve. Ne kemi përcaktuar me projekt iden të gjithë rikonceptimin e kësaj hapësire, e kësaj godine. Dhe tani bashkë me ADF-n do hapim thirrjen për projektin e zbatimit. Mendojmë që projekti do të ketë një thirrje ndërkombëtare dhe të kemi dhe arkitekt të huaj, të cilët do të ftohen për të cilë propozimet e tyre, pasi mendojmë që edhe vetëm faza e projektimit edhe thirrjes për projektimin do jetë një moment shumë i rëndësishëm që tërheqim vëmendjen e komunitetit, sepse është rëndësishme që të kemi ato materiale filmike ose fotografi, pra dëshmi të kohës për ta pasuruar. Aktualisht muzeu është konceptuar si një muze i cili do bazohet në filozofinë e re digjitale, pra do të jetë më shumë fryma digjitale ajo e cila do të përshkruaj të gjithë sallat, edhe sepse ashtu siç ka thënë edhe vet kuratorja e projektit të idesë, është e rëndësishme që secili prej nesh të jetë perceptimin personal dhe shpesh herë ndonjëherë muzet mundohen të imponohen me fakte historike ose me perceptimet atyre që kanë ndodhur kohë më parë, pra duhet të ketë ndoshta edhe më shumë tinguj, më shumë rrëfime, diçka më shumë digjitale. Do të jetë një nga muzet që ashtu siç kemi thënë gjithmonë do të japi vlerë jo vetëm Vlorës, jo vetëm Shqipërisë, por në nivel rajonal ne e dim që do të krijojë një magnet shumë të fortë kulturor. Tani me këtë si po e them? Nesër ose maksimumi të hënën për të bënë kontratën e bashkëpunimit. Kemi folur në të gjitha hapat për sa i përket pjesës së procedurës së shfrytëzimit, është bërë për llogaritja nga Instituti i Ndërtimit për gjithë vlerën e godinës, duke përfshirë çdo element të saj, ndërkohë që javën që shkoi, pavarësisht se duke u nisur nga kërkesa e komunitetit dhe të gjithë qytetarëve të Florës dhe ndjeshmërisë që kanë kërkuar objektet historike, këtu ka qenë arkitekti i studios belge personalisht bashkë me mua dhe me një pjesë të arkitektëve të tjerë, të cilët kanë parë përsëri pas dhe kanë rivlerësuar në për të pasur një ridimensionim të gjithë hapësirës. Do kthehet në objekt publik dhe unë bëra diskutim gjatë me arkitektin që jetë një qendër e cila ketë disa komponent dhe një komponent kryesor jetë qëndra për gjithë proceset e IT-së për të rinjtë në mënyrë që ta krijojmë rrjetin me bërthamën e nisur në Tiranë me Tumën, me Korçën që ka avancuar për ta pasur këtë qendër për të rinj tek biblioteka e re, me Vlorën. Kemi një aset fantastik këtu që mund të transformohet dhe të japi mundësi të rinjve që të kenë akses në këtë aktivitet me procese ultra inovative, trajnimi me aktor që i kemi në kontakt dhe të hynë në botën e kodimit edhe të gjithë shërbimeve globale online që ju japin mundësi që pa lëvizur fare nga vendi, pa lëvizur nga Vlora, që jenë faktikisht të punësuar në tregun global me kompjuterin e tyre dhe të mund të kenë paga që shkojnë nga 1.000 euro në ditën e parë deri në 5, 6, 9, 10 në varësi nga aftësia dhe nga kapaciteti i shërbimeve që kryen. Kjo është ardhmja në fakt në një pjesë konsiderueshme për ata që sot janë 14, 15, 18, 19 vjeç në sensin e punësimit. Dhe pastaj, përveç kësaj, sepse
hapësira është fantastike, shumë e madhe. Ketë nuk diskutohet edhe hapësira për të moshuarit, hapësira për kalamajt, shërbime publike që janë të përqendruara dhe që ofrojnë mundësira të drejtë për drejta për qytetarët. Dhe ndërkohë kemi diskutuar një çarje në mënyrë që objekti që është shumë i gjatë të qëndrojë bashkë, por njëkohësisht krijojë edhe korridore si ato galeritë që janë jashtë, të lidhura me qeshin, të lidhura me pazarin, e të bëhet një zëmër, domethënë vibrante e gjithë kësaj hapësire. Po ashtu diskutuam mbylljen e trafikut këtu. Këtu s'duhet ketë trafik fare, dhe përdoret një tjetër trajektore. Këtu s'ka trafik fare, praktikisht bëhet rikonceptimi i gjithë sheshit siç është, por pa trafikun, ai tempulli që kishte më thonë apo i pavarësisë vendoset këtu dhe shërben edhe pastaj për aktivitete të natyrës ndryshme, por e shërben edhe si një treg i fundjavës, siç është në për vende të tjera ku vijnë produktet e zonës. Dhe ajo që kemi diskutuar, lidhja me shkallaren e varrezës dëshmorëve në mënyrë që të ketë një fill që lidh varrezën dëshmorëve lart me monumentin e pavarësisë dhe që kalon përmes, duke bërë një rikonceptim të pjesës hyrëse, ku ato 2-3 objekte që janë mund të shpërndahen dhe kështu krijohet gjithë një vit e re, plus edhe një mikro bulevard aty midis zonës që mbaron ai tempulli me shkallaren që mbushet me gjelbrim ajo dhe është një hyrje në varrezën e dëshmorëve. Kështu që valorizohen edhe varrezët e dëshmorëve dhe rivlerësimi i asaj zonës arkeologjike aty bën një kompleks fantastik. Edhe kjo pjesa e topave, katër topave, arkitekti kur erdhi këtu e kishte mësuar në shqip, Moskim era kryetar katër vilajete dhe katër vilajete i kishte mësuar në shqip. Kështu që ishte pjesë të gjithë. Po, ai tha do mendojnë diçka tjetër. Ata do t'i vendosin në anën tjetër. Po. Dhe do kenë zonën e tyre. Po. Diku aty ku sot janë shkallaret. Aha. Do të pak më andej. Edhe jetë një oazë. Një asë në vetë e i vilejtë. Zonë mundur dhe të politizohi këtë problem, edhe kjo është me qesharakja. Ato që e këshin hërruar këtë shesh fare, ku kujtuan të si, sheshi komtarëzit, për sheshi vlenë dhe vedhëm kur vini për 28 në ndorë që ngirin flamurin, se arronë dhe një sheshi. Të politizimi asaj është drejt për drejt lidhë me Leskon, se Leskua ato kadrë topët i ka si qofte dhe atë shëdrevanjën ka si raki. Edhe momentin kur i thua të higjen i duke si ku për e qofte me rakin Leskos, po s'ka problem, kjo është historie një orë. Ku do ku ndërhyn për të bërë një ndryshim, kujtohen për të mbrojtur gjën që nuk shkon dhe që duhet të ndryshoj. Kjo është mundje e vjetër. Jo, dhe vlera një sheshi historika është kur është i gjallë, që ka aktivitete, vizitohet nga të ri, nga fëmi, nga familje, nga të huaj. Me këtë konceptim të ri besoj që do jetë absolutisht një të ri, të rije të zohet, sepse ka dhënë një impakt të ri. Faktikisht, ima një do sa bugur është që kjo pjesë, për shumë këtu, gjithë pjesa e mesit këtu dhe gjithë pjesa e kalimeve të këtë galeri që është e kalushme. Edhe objekti që i penetrushëm nga anët për të integruar me gjithë zonën historike. Ata do bëjnë projektin, dhe do fillojnë me jemi.